krejt buxheti 2018 kom me shku në për rrugicat fshatit. Gjersa në kuvendin komunal kërcit nën kritikat nga opozita për asfaltim të rrugicave. Kryetari Muarrem Sfarqa po shikon të asfaltimin e rrugicave në Pojat. E rruga kryesore këti fshati mund të pres edhe pak, sepse si pas kryetarit të Ferizajt, kështu i bie mbar. Është një nga projektet më të rëndësishme për banorët e fshatit Pojat, për shkak se ka të bëjë me asfaltimin e 15 rrugicave të fshatit, të cilat kapin një gjatësi prej 4 km 750 metrash dhe gjërësi 6 metra dhe 5 metra në brendësi të fshatit, në mënyrë që ne të krijojmë parakushte që të fillojmë më vonë edhe asfaltimin e rrugës kryesore si rezultat edhe i ruajtjes së asfaltimit të rrugës kryesore, në mënyrë që paraprakisht ne të kemi rrugicat e asfaltuara, në mënyrë që mos të vim në situatë që duke asfaltuar rrugicat të dëmtojmë rrugën kryesore. Kështu që rrugën kryesore kemi lënë për më vonë që të asfaltohet përmes një projekti të Ministrisë së Infrastrukturës. Ndërsa banorët e fshatit Pojat thënë se asfaltimi këtyre rrugicave ka qenë një nevoje kahershme. Po, mendoj se kjo punë nuk ka koment, është diçka një e mirë që duhet me pas, dhe çdo, sidomos banorët e fshatit. Po, fillimisht kjo ka qenë rrugë shumë e ngushtë, rrugë e malit, me thonë, tash me vendimin e kohës, kemi shku të e zëru, fillimisht e kemi pas me forca vetanake, së më kujtohet vitin e kaluar ose para 2 viteve, komuna e ka bërë zërimin, edhe na kemi participu do më thonë me toka tona, edhe tash pëndodhë një e mirë shumë e madhe do më thonë, po fillon asfaltimi i saj. Asfaltimi rrugicave në këtë fshat kushton 260.000 euro.